përshëndetemiq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ja çfarë do të ndodhë sonte në përputhen Prime. Moderatorja Bora Zemani nuk do të jetë e pranishme mbrëmjen e sotme në Prime. E veçanta e kësaj mbrëmje do të jetë hyrja e konkurrentes më të re, e cila është motra e njërës prej konkurrenteve aktuale, Rushes. Kjo është hera e parë që dy motra do të jenë pjesë e spektaklit të dashurisë në përputhen. Do të ketë një përballje midis Anës dhe Rionit. Kjo përballje do të jetë shumë e fortë dhe nuk do të mungojnë ndërhyrjet e Mikelës, e cila gjithashtu do t'i bashkohet përballjes. Gjatë përballjes, Ana i thotë Rionit se është e fokusuar tek një djalë tjetër dhe jo më tek ai. Por Rionit nuk i pëlqejnë këto fjalë dhe nuk dëshiron t'i besojë, por Ana nga ana tjetër bën veprimin e papritur duke i surprizuar të gjithë. Ajo ngrihet në këmbë dhe shkon drejt Tedit duke e puthur atë në buzë. Gjatë momenteve të pushimit, agravohet situata me Tedit dhe Rionit, të cilët zihen me njëri tjetrin. Gjatë këtij momenti Ana ndihet shumë keq dhe qan me ngashërim. Gjithashtu thuhet se Ana si ka rënë dhe të fikët në prapasken pas përleshjes së djemve. Opinionisti Arjan Konomi i kundërvihet Anës duke i thënë se s'ka pse qan, pasi ishte vetë ajo që i shkaktoi gjithë të situatë. Por Edi i thot Arjanit se familja e tij dhe familja e Rionit kanë dhe probleme të tjera, të cilët kanë ndikuar edhe tek dy djemt. Do të ketë një përballje me Sefi dhe Brunos, pasi marrëdhënia e tyre është ftohur shumë kohë të fundit, ai sa duket sikur ata nuk kanë më vazhdimsi me njëri tjetrin. Përballja vijoi normalisht, por gjithsesi gjërat ngelin sërish të pasqaruara midis tyre. Flitet se do të ketë dhe pezullime midis djemve dhe bëhet fjalë për Samiun dhe Aldisin, të cilët prishin qetësinë duke thyer rregullat gjatë xhirimeve.